Kryeministri Edi Rama është shprehur se bonusi i funditit për pensionistët do të shpërndahet në fillim të muajit dhjetor. Kreu i qeverisë tha se ata do të përfitojnë si bonus këtë vit një shumë prej 50.000 lekësh të vjetra. Mbështetja për njerëzit, për ata që janë në nevojë dhe për të gjithë, sepse inflacioni ka prekur të gjithë dhe të gjithë ka nevojë për mbështetje. Kemi rritur paga, disa më shumë e disa më pak. Pensionet janë indeksuar dy herë, por ky është viti veçantë nga barra. Përsëri kemi garantuar që pensionistët në fillim të muajit dhjetor do marrin edhe një bonus mbështetje prej 50.000 lekësh. Edhe vitin ardhshëm do mbështesim qoftë me rritje pagash dhe pensionesh, mbështetje për nëna me 2 e 3 fëmijë dhe për të vazhduar të gjitha ato pune investime që na sjellin më shumë të ardhura.